Dua pak të ndalesha edhe tek telefonata që ka ndodhur midis kryeministrit Rama dhe Erdogan, ku është folur edhe për çështje rajonale globale, por edhe për marrëdhënien ekonomiko-politike që ka Shqipëria me Turqinë. Ndërkohë, sipas zyrës së komunikimit për ato presidencës së Turqisë, Erdogan ka vënë në dukje se kontaktet tregtare, ekonomike dhe ushtarake, si dhe bashkëpunimi në industrinë e mbrojtjes, do të forcohen me hapa të mëtejshëm, por ndërkohë është ndalur dhe tek rëndësia e përpjekjes së organizatës FETO për të fituar terren në Shqipëri. Ai e shprehur me besimin e tij gjatë telefonatës me Ramën se do të vazhdojë përpjekjet që organizata FETO brenda institucioneve arsimore, mjekësore dhe fetare në Shqipëri të përfundojë. Pra, me pak fjalë, thënë troç, Erdogani ka kërkuar Ramës që të mbylli çdo lloj komunikimi me këtë organizatë dhe këtu bëhet fjalë pikërisht për investimet e kundërshtarit politik pra të Erdoganit. A duket si një marrëdhënie vasaliteti, le të themi, Turqia e trajton Shqipërinë si pjesë të perandorisë së saj? Dhe kujtojmë që Rama ka një simpati të jashtëzakonshme për Erdoganin dhe duhet thënë se Turqia ka bërë investime serioze në Shqipëri dhe në fund të ditës të gjitha këto investime përfshihen edhe në një farë mënyrë një varësi apo varësi ekonomike, le të themi, kujtojmë spitalin, kujtojmë paratë që Erdogan ka dhënë pas goditjes së tërmetit, pra për ndërtimin e zonave të banuara. Po, Turqia të së vjetë të vëtë, jasë ala pion të të gjithë përën së kishtë në rajon, dhe për te marrëdhënieve personale, dimensionit një zonët marrëdhënieve që ka zotë Rama në tendin Erdogan, në raportën e më të mbushtë të kërkesë që të konë në presidenti Erdogan në lidhë me organizatën të të zotë Rama nuk në bëja të ka pa djenim të kamjatimin e së basë, asë gazë dhe në vërtet një farë mënyre dhe këto marrëdhënie kanë të duk pasta dhe për shkak të tyre problemet që kemi parasysh këtu inaugurimin e xhamis të madhe në Shqipëri nuk bëhet nga Erdogan për vet pasi se të këti institucione janë njëkë të cilët e dyshon apo një kanë një lloj afërie me gjilenizm të cilët zoti Erdogan nisën nga grupi i shtetit të cilët u përsinu pushteti e ti ka shpallë gjithë dhe i ka shpallë këtë organizatë të rejë dhe komisarit të të regjimit dhe pushteti e ti. Mendoj që për te skajit të që do të pasë që një alat shumë i sigur dhe strategik për interesat tona, dhe nuk du të nërrashqas nga duat momenti a pa i të nga fronë të ushia neve, se koha ka të bu që të ushia gjithmonë ka qenë një farë mënyre dhe garantë dhe i sigurisë në këtë komptarë, sa e që është nuk e sigurie jona që i prasysh edhe gjatë periudës të regjimit komunist, por edhe gjatë vite e transicionin dhe 2007, ku të përfundër për pjekve të drejtisë për të ashtizu këtë moment të destabilitetit që që ka i vitin 2007 për të nuk sovranitet dhe integritetet të eranë, që ishte kriministja sa kohë e të qisë, fillën e cila që parë një kategorike ta që të sovranitet dhe integritet e garantua nga Turqia dhe nuk të tejo të qënimi saj. Dhe mendoj që nënë përte kjo e përpjekeve apo intentësime që mund të bëjmë, janë në Rama nuk mund të putët në marrëdhënie apo vendime të jashtë në raport me të mbushtjes së kërkesave që kanë ndaj Turqisë, pa pyetur aleatin tonë më të rëndësishëm në sigurt të vazhdimit, sepse janë të interesa për cilat kërkojmë dhe vendimet që do të marrë Shqipëria në këto raport. Qartë. Pavarësisht faktit që mund të ketë edhe drejtë zoti Erdogan, po politika, Michel, nga njerë prevalon në raport me ato që parë ashtë drejtë, dhe interesat që janë pasore në raport. Zoti Elezi, unë të falenderoj shumë që ishe pranishëm në këtë hapësirë aktualiteti që ndamë së bashku zhvillimet më të fundit që lidhen me Kosovën, Serbin, lindje në mesme, por edhe zhvillimet politike në vënd, aqë sa janë në këto momente, pra letë themi pasi jemi në një periudhë verore, jemi në gusht, kështu që do të presim zhvillime më të vrullshme në shtatorë, përsa i përket politikës së vendit. Kënaqësi shumë që të kisha. Kënaqësi edhe për mua, nderuar, lindjet e tua. Kënaqësi. Miqtë dashur, kësaj hapësirë aktualiteti erdhi fundi, unë do t'ju lë takimin e radhës nesër. Deri atëherë, miru takofshim.